protokollën e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar të rastit të udhëtarëve me autobus në lidhje me transportin ndërkombëtar të rregullt dhe të specializuar të udhëtarëve me autobus. Projektligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Këshillit Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për pjesëmarrjen e Shqipërisë në programin e Bashkimit Evropian, programin e tregut përbashkët për periudhën 2021-2027. Projekt vendim mbi raportet e shumicës dhe pakicës së Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin me objekt konstatimin e papajtueshmërisë në ushtrimin e mandatit të deputetes Solta Xhaçka. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 94/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të komisionerëve publik i ndryshuar. Projekt vendim për disa shtesa e ndryshime në vendimin e kuvendit numër 92/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit Kolegjit Posaçëm të Apelimit i ndryshuar. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 93/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të Komisionit Pavarur të Kualifikimit i ndryshuar. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 98/2014 për miratimin e strukturës organikës dhe kategorizimit të pozicioneve të punës së komisionerit për mbikëqyrjen e shërbimit civil i ndryshuar. Projekt vendim për emrimin e zonjës Mimoza Kaçi, antare e bordit të autoritetit të mbikëqyrjes financiare në funksionin e drejtorit përgjithshëm ekzekutiv. Projekt vendim për zgjedhjen e një antari të komisionit të konkurrencës. Miratimi projekt vendimit për ngritjen e komisionit posaçëm të kuvendit për të koordinuar dhe mbikëqyrur të gjitha veprimet institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike të vendit. Diskutime për çështje jashtë vendit ditës. Fillojmë me miratimin e proces verbalit të seancës plenare datë 4 prill 2024. Ka ndonjë vërejtje? Po. Po, zoti Mediu. Zonja kryetare, unë edhe njëherë dua të vlerësoj iniciativën për ngritjen e komisionit për dezinformimin, por do t'i kërkoja kolegëve deputet që ta shikojnë në një mas më të gjërë se sa thjesht disinformimi, pavarësisht se si shprehur se disinformimi është një nga elementet e ndërhyrjeve keqdarëse, kështu që do të ishte më e udhës që të flitej për një komision për ndërhyrjet keqdarëse në sistemin demokratik apo edhe në kërcimin e sigurisë së vendit tonë. Dhe po ashtu do ta vlerësoja një pjesëmarrje të drejtë nga të gjithë përfaqësitë parlamentare në kuvendin e Shqipërisë, edhe një marrëdhënie të ngushtë me aktorët, sidomos për sa i përket dezinformimit që janë aktorët e medias. Kështu që nëse mund të ketë mundësi për ta vlerësuar, për t'i dhënë një kuptim më të plotë dhe më të gjerë, do të ishte një gjë besoj jashtëzakonisht pozitive. E them këtë nisur edhe nga praktika të vendeve tjera. Do nuk është thjesht vetëm rezoluta e Komisionit Evropian, por mendoj që praktika e vendeve tjera ka ecur në një gamë më të gjerë dhe më gjithëpërfshirëse të ndërhyrjeve keqdarëse në vendet e tyre nga aktorë të cilët janë, do të thënë, stimulojnë apo veprojnë drejt për drejt në luftën kundër demokracive dhe sigurisë së vendeve anëtare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Zoti Çuçi.